Duke që edhe këtë vit shkollat e qytetit e lejshës do të kejnë të njetin fatë si vitin që shkoj, përsa i përket sistemi të ngrohjes. Mungesa ngrohjes në shkollat dhe kopshtet në lejsh është një shqëtsim mjafti madhë për ditit eftohta të stinës e dimrit. Drejtori i Arsimit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve pranë Bashkisë së Lezhës, Ardian Laçi, tekson se Bashkia e Lezhës ka bërë të mundur furnizimin me soba për ata shkolla të cilat kanë këtë sistem ngrohjeje, por që ka dhe nga ata shkolla të cilat janë ndërtuar vitet e fundit që nuk kanë fare sistem ngrohjeje. Tani situata e shkollave në Lezhë dihet e neve kemi mundësuar furnizimin me soba, kemi shpërndarë 200 soba në fillim të këtij viti kalendarik dhe situata e shkollave që kanë sistem në ngrojës me soba është e normalizuar. Mirë po problematik në shkollat që nuk kanë mundësi në vendosës sobave, një kosisht nuk kanë asë sistem në ngrojë me kaldaj. Jenë disa shkolla, si shkolla Gjergj Fishta, shkolla Kosova, shkolla Nën Tereza, që janë shkollat më problematik. Dërjë në datën nëntor, për ata shkollat e cilat kanë soba, do të filloj shpërndarja druve duke filluar nga kopshtet, cikli ullet, shkollat në nënvjeqare dhe atat e mesme. Këto momente që për flasim, neve kemi siguruar sasin e parë të druve dhe po vazhdo në furnizimi me sësit e tjera në javën e ashme dhe me datën 15 nëntorë, do të filloj shpërndarja e druve në për shkolla, duke filluar si mas cikleve në kopshte, e shkollat filluar dhe në veçanë. Për ata shkollat e cilat nuk kanë fare sistem ngrohje, si zgjidi alternative, do të kënë ngrohjen me korent e cila është mjaftë rezikshme. Në shkollat e tila, e, investimet që janë bërë janë bërë me dobjo gjamë dhe mundësën një temperaturë më të qëndrushme për këta në zanës, njëse si, ne do të tolerojmë edhe ngros të alternativ me energi elektrike. Në e shkollave të lejshës, duket se do të ashtë mësimin në mes të ftohtit edhe këtë vit.